16.000 makina qarkullojnë rrugëve pa siguracion. Jan plot 16.000 makina që qarkullojnë në vend pa prerë policën e sigurimit. Kjo është një shifër e konsiderueshme duke marrë parasysh edhe rrezikshmërinë e qarkulluarit pa këtë policë. Të dhënat janë bërë publike nga kreu i autoritetit të mbikëqyrjes financiare Ervin Koçi, i cili kërkoi ndihmën e drejtorisë së transportit rrugor për të detyruar shoferët që të presin policën e sigurimit para se të paguajnë taksat. Kam kërkuar drejtorisë së transportit rrugor marrëveshje që të vihet kusht prerja e siguracionit përpara se të paguhet taksa e regjistrimit. Më është përgjigjur që nuk është agent tatimor. Jam duke vazhduar kërkesën në instanca të tjera, ka thënë ai përpara Komisionit të Ekonomisë ku ishte i ftuar për të raportuar për ecurim jetore të tregut.